Presidentja Osmani dekoroi ambasadorin Walker, kongresmenin Ndjerë Lantos, ambasadorin Frit, George Black dhe Myra Richardelli. Presidentja Republikës Kosovës, Vjosa Osmani, ka dekoruar me urdhin e lirisë dhe urdhin e pavarësisë, ambasadorin William Walker, kongresmenin Ndjerë Tom Lantos, ambasadorin Daniel Frit, George Black dhe Myra Richardelli, përmes përpjekjeve të tyre të pandërprera dhe angazhimit palekundur për paqe, lirinë dhe pavarësinë e Republikës Kosovës, tha presidenti, ambasadori William Walker, kongresmeni Ndjerë Tom Lantos, ambasadori Daniel Frit, George Black dhe Myra Richardelli janë disa nga latët tanë amerikanë që kanë lënë një trashëgimi e cila do kujtohet gjithmonë me porucësi nga populli I Kosovës. Mbështetja e tyre ka vërmësuar të kaluarën tonë, fuqizon të tashmën tonë dhe frymëzon të ardhmen tonë. Për këtë kontribut, sot në Washington DC, patanderin e emër të Republikës Kosovës, I dekoroi me urdhin e lirisë dhe urdhin e pavarësisë.